O ju, Agron, sa para do investoni në shëndetësi? Na thoj pak. Sa e ka Maqedonia? Gjeni Maqedoninë. Jo, Kroacinë, Kroacinë se shumë. Ku e lashëm atë? Si do futem unë te cila përgjigje? Te vizioni. Doris, ça më më mirë? Ja, duke u marrë në opinionin. Kroacia ka 3.3%, no? Sa ka GDP në Kroacia? Po, daj, tjetër, shpejt, shpejt. Atëherë, ku do kapem unë për të filluar? Do më thonë, Agron, çfarë do bëni për shëndetësinë? Çfarë do bëni për arsimin? Për arsimin, do thonë. Po ju, Agron, sa do ta bëni shëndetësinë? Sa para do investoni në shëndetësinë? Na thoj pak, ju sa do bëni? Kupton? Se ata dje thanë që do ta bëjmë 500 milion. Vetëm shtesa ishte 500 milion dje. Dëgjoni çfarë tha? Sa do të fondet për shëndetësinë? Se shëndetësia është problem. E keni para, po jo, është problem. Dëgjoni.